Tre ndeshje të tjera do të luhen sot në Euro 2020, ndërkohë që një Luan dhe një Elefant e kanë parashikuar rezultatin për ndeshjen e sot me Gjermani-Portugali, por për më shumë na informon Greta nga Kupi. E nosërish do të ketë ndeshjet e Euro 2020 gjatë ditës së sotme, ku do të zhvillohen tre të tilla. Fillimisht është kjo ndeshje e cila është aktualisht duke u zhvilluar mes Hungarisë dhe Francës dhe sipas informacioneve deri në këtë moment ka një gol të shënuar nga ekipi hungarez më pas në orën 6 pasdite, një përballje mes Portugalisë dhe Gjermanisë dhe në orën 9 të darkës do të jetë ndeshja e fundit për sot mes Polonisë dhe Spanjës. Shumë interesante se kafshët kanë arritur edhe të sjellin disa rezultate të këtyre ndeshjeve dhe dy të tilla janë një Luan në Tajland, por njëkohësisht edhe një Elefant, të cilët më përpara kanë parashikuar rezultate të cilat deri më tani kanë qelluar të sakta. Ndaj le të shohim se çfarë rezultati kanë dhënë për ndeshjen e cila pritet të zhvillohet sot në orën 6, ku do të përballet Portugalia përballë Gjermanisë. Le ta ndjekim. Ja shura, den Zeig mal, was du kannst. Einmal hattest du ja schon recht. Und was? Und. Oh! Heute ist Yashoda dann doch Deutschland-Fan. Und man kann sehen. Siehst du, einmal reicht. Ja, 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 ja. Kannst du die nochmal. Guck mal hier. So. Aufpassen, also. Sikur se u pa dhe nga kjo video, të dy kafshët kanë përcaktuar si fituesin e kësaj ndeshje ekipin Gjerman, por i të presim deri në orën 6 pasdite për të parë se kush do të jetë ekipi fitues. Gjithsesi për sa i përket Euro 2020, deri në këtë momente janë shënuar 46 gola në 22 ndeshje nga 51 ndeshje të cilat janë në total, dhe nëse shihet mesatarja e golave për një ndeshje është 2.1 gola për ndeshje dhe rekordi Euro 2016 është 108 gola ose mesatarisht 2.12 gola. Shohim deri në fund nëse do të arrihet të kalohet në këtë Euro 2020 ky rekord i vendosur në vitin 2016. Kurse nëse shohim edhe këtë tabelë e cila vjen re se në cilin minutazh janë shënuar numri më i lartë i golave, është minutazhi 46 deri në 60 minuta, kur në Euro 2020 janë shënuar numri më i lartë i golave, sikur se vjet 3-12 të tilla. Më pas në vend të dytë është minutazhi 76-90, kur janë shënuar 10 gola, dhe më pas të tjera. Gjithsesi, UEFA ka përcaktuar dhe informacione lidhur me ekipet të cilat kanë shënuar po ashtu numrin më të lartë të golave gjatë Euro 2020. Italia me 6, Holanda 5, Belgjika po ashtu me 5, Ukraina 4, Austria dhe Wales me 3. Këto janë dhe shtetet e tjera të cilat kanë më pak gola, 2 edhe 1, sikur se vije 3, Portugalia 3, gjithsesi e pritet edhe rezultati ditës së sotme, edhe shtetet e tjera, sikur se vije 3, Hungaria e cila tashme ka, nuk është më në grupin e ekipeve cilat kanë shënuar vetëm, nuk kanë shënuar asnjë gol, sepse ka shënuar një gol gjatë kësaj ndeshje, por gjithsesi ne presim dhe rezultatet e ndeshjeve të cilat janë duke u zhvilluar gjatë ditës së sotme.